Nuk e harroj kur u mora me reformën e arsimit lartë, edhe më thoshin kolegët e tu gazetar që Arjan, po pyesin të gjithë kush është ky, çfarë është ky, se atëherë nuk isha ndoshta person publik, unë mund të isha vetëm për çështje të demografisë, siç edhe mbetëm, dhe nuk gjenin gjë që të më kapin se unë kam hekur në 91-shin, kështu që nuk më përzinin dot me gjërat që kanë ndodhur nga 91-shi deri në atë periudhë. Dhe filluan të qeshtin shokët, ka dalë lami, më thonë mua, çfarë lami më ka dalë? Ky është ai budalla idealist që do të ndryshojë Shqipërinë. Po i thashun më mirë budalla idealist apo të quajnë hajdut apo të korruptuar. Jo, se kemi ndarë, nuk e kemi ndarë ne që e keqja është hajdut dhe mira është budalla idealist. Ne ja që kur e mendojmë kështu, se kemi ndarë, do e ndajmë. Unë besoj që do vi dita, do ndahet edhe shapi nga sheqeri. Po urojt jemi. Inshallah. Do më dhe ka vllapin që e para ka një mungesë përgjegjshmërie, e dyta edhe është në të gjitha nivelet, është edhe në profesionin tënd, për arsye sepse një pjesë e madhe njerëzve të gazetarëve janë me ngjyra, siç tha shqiptar, domethënë, dhe i shikojnë me ngjyra gjë. Nuk ka asnjë të keqes, edhe ne kemi në BBC njerëz që janë pak më konservatorë ose pak më laburistë, po nuk e shprehin në zanatin e tyre gjithmonë ballancën mbahet. Pse është krijuar kulturë, po ka dhe sisteme që ndëshkojnë. BBC-ja ka një element që quhet fact checking. Do me thënë që tregon që çdo lajm që jep e ka kontrolluar disa herë përpara se sa të dalë në tjetër. Ka kaq të mirë sa na ka bërë besnik që posa ka BBC-ja se ekziston. Kjo është gjë që përsërisun këtu. Ku e morët të lajmin? E pete BBC-ja? Dhe jam bërë dhe unë e varur tani nga fact-checku i BBC-s. Kështu që faleminderit botës që vazhdon beson të e vërteta. Unë në fakt nuk doja të pyesja ju për atë kohë, se kam një përshtypje që ju ikët i zhgënjur, apo jo? Ka politika gjithmonë. Po, patjetër. Unë i ka i zhgënjur në kuptimin që si idealist që i je, kur jeton jashtë shtetit, ke një lloj ideali. Do zhgënjer, si do që ndodhi. Edhe unë mbaj mend që më thoshej një dy nga këto shokët, është një shoku im që është rektori Bokonit, sot demograf dhe ai, edhe më thoshun, "Po zotim se harxhon ka shumë punë në Shqipëri", më tha. Edhe i thashun, "Po, shiko, bota ka me qindra, mos e me mira janë gjomsha, dakor? Shqipëria s'ka shumë. Kështu që unë atë kontributin shoqëror që ju të gjithë e bëni, edhe unë e bëj, është më mirë ta jap në Shqipëri se sa ta jap në Britani apo në audiencët ndërkombëtare. Jo se jap kontributin profesional, ajo është tjetër, ana shkencore, po kontributin shoqëror. Kjo që të këshillosh një qeveri, të këshillosh një institucion, ose të bësh një studim, ose të bësh një policy paper, dhe vërtet i ka i zhgënjur, sepse nga aq i bukur që u nisi proces, me një proces transparent, një proces ku u prodhuan, u ndoqën gjitha fazat e politikë bërjes, pra u bë paperi i parë, green paper, u dha për diskutim, morëm feedback-et, i reflektuam, nxorëm white paperin, atë raportin përfundimtar, që për çuditë madhe u dakordsua nga gjithë bota akademike, rrallë gjë në Shqipëri që të bien dakord. Tash ti ja jep të policy paper qeverisë, dhe qeveria duhet ta kthejë në ligj. Dhe këtu fillojnë problemet, sepse këtu mua më tha, tash është çështje politike, nuk është më çështje teknike. Unë u troqa dhe pastaj më erdhën dhe më lutën prapë, po prit se bëm gabim në versionin e parë. Tash i thash unë, ose s'do na lejoni neve, s'do ndërhyni fare te grupi i punës, ose edhe ka dhe probleme, dhe nuk është se ligji u prish keq, po nuk u prish keq, pa ajo që e prish më keq është aktet nënligjore. Me fjalë unë tash që i shoh gjërat, nuk është më fryma që futëm neve në reformën e arsimit lartë. Domethënë është diçka tjetër. Prandaj aktet nënligjore nuk e rregulluan, po e prishën thoni. E prish. Me fjalë vetëm të jap një shembull, një nga agjencitë që duhet të krijuar, Agjencia e Financimit të Arsimit Lart, brenda ministrisë, po me një pavarësi në vendimarrjen e ku shkojnë lekët, brenda sistemi, është krijuar vetëm përpara 3-4 vitesh, në një kohë që ligji ka dalë në 2015, mos gaboj. Po ne ecim ngadalë këtu tani, se ky është një problem që duhet ta pranojmë, ecim çik ngadalë. Po jo, po e bën ligjin të jashtëligjshëm, po s'kemi opozitë ne. Se gjithë aktet nënligjore mbas ligjit duhet të dalin brenda një viti, 6 muaj deri një vit, po nëse, ai është problem tjetër. Nuk merreni më, nuk morët më. Që di më mirë se sa ato që dinim dhe kemi gjatë. E përmenda sepse ju dhat kontribut, u larguat në punën tuaj. Domethënë pavarësisht zhgënjimit që keni pasur, ju nuk u zhgënjyet me Shqipërinë, se kjo është e rëndësishme.
Jo, po si mund të gënjej njeriu në Shqipëri? Dashuria nuk largohet. Pse e lë? Është ideja që mendoj unë për njerëzit të cilët marrin shgënjime, se të gjithë marrin shgënjime. Unë marr nga mëngjesi ndar këtu, po tani ky është vendim. Unë do vazhdoj prapë të dal. Kështu që më gëzoi kjo tek ju, që ju po flisni. Unë më thon njerëzit pse shkon kaq shpesh në Shqipëri. Unë gjej justifikim për të shkuar në Shqipëri. Shpeshherë me paratë mia të projekteve këtu, shpeshherë me ftesa që janë ndej të organizmave ndërkombëtare, dhe unë vazhdimisht vi, po ta marrim si mesatare një herë në muaj. Aq shumë sa njerëzit pyesin Ariani kthyer përfundimisht, edhe kur më pyesin këta kolegët tu pse shkon aq shpesh, po mua Shqipëria më karikon. Unë po të mos me këtë gjendje stil jete që kemi ne këtu, unë po të mos shkoja në Shqipëri, që më karikon pozitivisht, unë nuk mund ta përballoja jetën e këtushme, dhe është e vërtetë. Edhe unë e kam, dhe ky lloj karikimi vjen edhe me një lloj kontributi. Dhe unë kam shkuar atje ku kam kontribuar përpara se sa të merresha me politikat, me policies, pra me reformën e arsimit të lartë apo me shëndetësinë. Unë kam shkuar tek Instati, tek Instituti i Shëndetit Publik, pra punoj vetëm me teknicianët, me profesionistët tash, dhe nuk merr me organizmat ndërkombëtar, me UNFPA veçanërisht. Dhe megjithatë jam përpjekur të ndikoj dhe politikën. Për shembull, në 2024-2025 unë kam bërë 3 takime në Parlamentin Shqiptar, 3 workshope me grupin e popullsisë të zhvillimit, pikërisht për këto që po flasim ne sot, pra për politikat e demografisë. Dhe ajo që ndodh me kur bisedon me ta, e para një pjesë janë pa përgatitur, nuk e din. E dyta, pjesa tjetër e do quick fix, e do që të rregullojmë për një herë. Jepet sa parë një grupi njerëz të i rregullohen, nuk bëhet kjo. Duhet një politika holistike, duhet politika që përfshin gjithçka. Demografia nuk ndryshon sot për nesër. Ndryshon sot për mbas 20 vjetësh, 15 vjetësh, 30 vjetësh, dhe ti duhet mendosh për vendin, nuk duhet mendosh për faktin që jem mbushtetur dhe dhash kaq bonuse apo bëra këtë. Kështu që nuk ma heq dot njeri Shqipërinë nga zemra, sa do të mërzitem me ata. Me një kolegja ime që e njeh shtypi shqiptar, Leja Ypi, edhe ajo ishe shumë e zhgënjur kur erdhi nga herën e fundit, sepse edhe atë duke e goditur në kuptimin e çfarë ka sjellë. Se Leja është pedagoge në e ka kolegët e shoqe, jemi në të njëjtin institucion. Në LSI. Në një institucion që duhet thënë se ne i ngatrojmë që edhe këtë pozitën e institucioneve. Çfarë rëndësie ka London School? Jo, duhet ta themi se e kujtojmë se është ai aty te bloku ne. Nuk harroj kur në disa nga komentet që bëjsh. Ky është një Sorosian, thoshe, që me siguri me paratë e Sorosit ka shkuar jashtë shtetit. Bëhet fjalë kur unë isha aktive të mediat sociale. Po jo mëse kam ardhur në Britani përpara se sa Sorosi edhe të ishte bërë miliarder. Me fjalë, Sorosi nuk e kishte krijuar këto fondacionet e veta. Kam ardhur me paratë o OKB-s, si thoshë. Jo, po me siguri se ky aty afër. Ne i kemi të gjitha gjërat, do t'i gjejmë, po si gjetëm një bisht, edhe nuk e beson njeri që ajo që më çudit mua është që ka hikë dhe ne kemi qenë një kom që bënim goxha punë të përbashkët, domethënë për të mirën e përbashkët. Bamirësinë e kemi në shpirt, nuk është se e kemi të trashëguar, e kemi të koduar. Dhe ka hikur, nuk ekziston kjo më. Nuk ekziston kjo që hajse po bëjmë diçka të bukur dhe po e bëjmë bashk. Jo, çfarë fiton ti, çfarë fitoj unë? Pikërisht. Me fjalë çdo gjë është bëjmë secili e bën pavarësisht. Dhe ju vetëm me atë shkrim, ja, sikur se e vura re në fund të shkrimit thoshit që si nuk po flitet për këtë gjë. Po nuk ka nevojë, mjafton një njeri ta lexoj. Ja kështu bëhen gjërat, pak nga pak e lexon një njeri, gëzohet, pastaj e lexon. Më dolet e shgënjimi me Shqipërinë. Ke thënë një llaf shumë të mençur që unë e kuptova me vonesë, duke qenë emigracion. Unë kur erdha doja të bëja një kala. Shqyr që erdhin në pushtet, një grup njerëzish të emancipuar, kam backgroundin tim, kemi shkuar në të njëjtat shkolla, të njëjtat zhvillim, të njëjtat rritje. Dhe, si të gjithë besoj, edhe ju e keni pas këtë ndjesi me ardhen në pushtet të partisë socialiste kur erdhen. Dhe gjithmonë doja të bëja një kala. Dhe shumë shpejt e kuptova që zbrita, prit se kala nuk vesh ka dot, hajde se po ndërtoj një mur. Dhe pastaj e kuptova që sikur të vëj një tull sot, një tull nesër, më mirë kështu se sa të duash të bësh gjëra të mëdha. Dhe unë kam vazhduar me këtë sistem, siç e the edhe ti, pak nga pak.
Pak nga pak. Pak nga pak. Se qim dorë, pak nga pak, në fund të fundit, kalat, mbase s'bën, po shkëmbin të bën cop nga i ujë që godet për ditë. E drejtësh. Kështu që mbase arrin se cili prej nesh, qoftë në mënyrë të izoluar, qoftë të përbashkët, të rrëzojnë ca shkëmbin të mentaliteteve që e vrasin të mirën në këtë vend, që i ka gjithë të mira. Pak të nuk shu besoj. I ka.